Rruga e re, e ndërtuar në qytetin e Durrësit, e cila kalon paralel me atë të portit, mund të quhet dhe si rruga prezantuese e qytetit të Durrësit. Kjo sepse rruga shërben si një nga akset kryesorë që lidh Durrësin me vizitorët që vijnë nga qytetet e tjera. Ajo që duhet të shërbente si një prezantim I mirë për këtë qytet, në fakt I shoqëron udhëtarët me pamjen e shëmtuar të një grumbulli shinash. Përpara ndërtimit të rrugës në këtë zonë ndodheshin traversat e ish stacionit të vjetër të trenit. Gjatë punimeve në këtë rrugë, shinat e vjetra të trenit u hoqën dhe u braktisën në hapësirat anash ndërtimit të rrugës. Por, ajo që duhet të ishte një rrugë më standarde cilësore dhe për sy të udhëtarëve, sot duket se si peizazh kryesor ka të shkuarën e saj, pikërisht shinat e vjetra të trenit. Më shumë se 15.000 njerëz dhe 4.000 automjete dalin çdo ditë nga porti më I madh I vendit, që është ai I Durrësit. Shinat e vjetra të trenit të cilët peshojnë mirat ton duken si të harruara në atë hapësirë dhe përveç syve të habitur të turistëve që shohin këtë pamje të shëmtuar, askush tjetër nuk kujtohet për të sistemuar ato.